Kazandın. Çekin ver. Çakın ver Zül. Zül. Çakın su. Çakın. Çıda. Şey de plonu, şey de plonu. Zül, Konstantin. Barrëm ju po anaj kush ashtu. Dhe ja vjerë, pa veç pa lujna. Shkoni ullnu atje. Na farë. Kujna po për shqitoni? Apo. Shama duren. Gjull. Shama duren. Konstantini shama në shan duren. Dhe po më ngut. Hajtë, vetë të. Gjull, vetë të. Je, vetë të. Gjull. Vetë të. Vetë të. Vetë të. A ka mundësi me e ditë se qka pëndod? A i se Javier. Unë e Konstantini e kena bo plan me shku në pushime në Antalya. Me najtë dhe ditë, hotel me pesije, all inclusive, këtë papore. Baki Travel në ka bo një ofertë shumë të mirë, e për kena që me shku bashkë, mullo pak, qupa, qupa, lapa, lapa. Jo nuk mundi me bo plane pa më pytë mu. E vërtit, e vërtit për që ta për diskutujmë. Bile kisha thonë me orë edhe ty, se oferta është shumë e mirë, knaqemi bashkë. Zë Javier e kishë me kënaqë. Jo, Gjull. Nuk është momenti me shku tashën pushime. E dhe sa që nuk në alën me shku. Gjull. Qëtësi. E kam një lajmë shumë të rëndësishëm për juve. Qa lajmë? Hajde anën e i lajmë të mirë, se i kam marak shumë lajmë të mira. Gjull. Kom thonë me folë ma pak. Po pre më thotë, guja, se një me flasë shumë. Hajta ma lojnim. A kina i fustan pak më të mirë? Po, e kam një fustan në gjyre rëzë. Në galeri, shke jam arë veshje. Plës që shikëm regullu për lëkë. Të vataj në mede. A da, duk në bukur, apo? Shko më arë dhe veshë. Se sot kam në ardhë një musafir shumë i rëndësishëm. Musafir? Mësë më thuj që Sinani ka me o. Kushe Sinani? Që? Shpo gjelëzan. Sinani është një këngëtar shumë i famshëm. O kallë më së meje. Për kërse ku mi e për shansën? Zorada ka me ardhë. Tezja? Po.
A ne të mirë se vjen ti, zja. Gjull. Se ka me orda jo? Gjull. Po? Shka bënu gati. Edhe duhesh me udok shumë bukur. Po jo premtaj se nuk kom jo të shpëru. Falem një dhe son se havija. Shumë e mirë je. Pse ka me orë zora danon? Qyshjene? Mos gjuje e se keq koptim, o zatni! Mu me qizme! O zat! A me i erdhe shefke? A, e lo, shef. O e rra, bre. O e nalë do një far keq koptimi të mgju me losa, me papuqe, me qizme. Këndë mësos. Para do u kry mëti, shefke? Po e di, e kom për cil. Kën? Para do në fësë kësde? Aha! Hej, që shpo duk në anime? Ha? Shëm mirë, gjdo dhe ta ma shëm për mbe fasën, ha? Falë dhe, e të shë. Men se s'po presë me dollë me tine, po t'kallë të zëja. Pse në auto një mështru? Qa ke mështru? Ki kom këshu 4 filma kësi me dashuri që janë. Asha i burri aty që jo afrejke, a jo afrejke me stil. Dhe jo afrejke me një farë furë me si të kubrës. Ashtë kjo afrejke me durë, me kom, ama durë. Ja kapke durë në gjushtu, po s'ja pofke. Dhe që, i merke i. Këllo, shifke, ma se mnes pëj filma, sa të janë ndryshë mërsenet? Po, shërë ndryshë zdi, unë veç pëj filma që akum po. E, qka nësa jo ta vytët? A jo mbjet ligë në ven. E, për mës me të rot ligë. Dhe shefin, e para, ja vyt kërriken, me posaj këllëtër umje. Bravo, qështu ja po i kaj në atë filmin a i burë. Tali masanena i kërrubli, janë i se full për nëj liber që e ke letëzohu. Ona? Po s'këm letëzu kër liber, o shef. Nuk habite, për bërë nuk ishe ke letëzu, e shefke, thoja në jamër të libre që ke letëzu. Kishe. A i thamë, shkëllqimi dhe rënja kangovet. Ua, shefti, mos e ledhë bre me qenë, thoja na jamër të njërit. Shpëmenë të mi amur zemrë në sojla. Me të shlica? Mire ki, mire ki. A i thamë, shkëllqimi dhe rënja e syllës. Qa është? A u mirë që kja? Mirë. E si falderi që. A shkum që ashtë? Shkum. Në në takar ekskluziva. Pe. A i groj, be. Falë po kam qenë. Eh? Home, bregaj. A, Valena? Pe. Falë dirë, du për bora. Ja, në jena. Special, vesh për mësafir, kër kemi të rëndëseshëm, atët. Zëja vjerë. Veç këshërëm të mu e dhe ullën, pëse s'po që është më mni mu, më tëra ju e të pavjen, ju e jemja. Vashdo gjyllë. Falë, Zea Vjerë. E ti, Konstantin? Veç këshërëm, qashtë, veç këshërëm. Pëse s'po që është më mni mu? Gjyllë nuk u dzoj. Me bo më mpa tezja që po të ndimoj durët mi këput. Ju rëmën të marshëm po të të shqipi grave se shqiptartë. Hezën, për vjeteta. Hajte. A të dukra një? Të gjyri. Qëta?
Gjullë. Fëze e vjen. Kesh më pak. Kecine për filma, baba. Era barut. Shumë shpejt luft. Motër, mirë se erdhe. Konstantin, pas ke ndryshu. Teze, po, kam dalë edhe tre dhamë. Pas ka marrë mali me të pa. Te nana e nusës, po. Ja, on jam, nusja, Gjylla. Nusja. O, Teze. Mi se keni ardhë, që shkallu të rrugës? Nisu, Gjyllë. Muzej, na ke pru mua? Ku pashe muzej, në shetke? Që shkupeshe që këtë tipi me sakistë? Pa prej e paska. Po e shetke, kjo është restoran ti ma i mirë, a deti që aku me e këmë përmërë të rrugë këto. A mojnë gjerin me këto, a? Po e shetke, që paske niste, veç vetë ki me me të pikove. Pas më nervo zema shëm, që këtë ki veni në rezervu në shkollë. O kry, shef. Ecë. Tu po rrënë t'ja? Jo, vështë thashtë, këqyri që po bëtë te kur djena je. A ti që shkja, baj? Aja vje shkollë dhe që të përpijet në qitat. Ka t'vjena e përpijetu në shë këto, po bona kështë spesha, dhe që rri që shta. A kur të rri që shta, ajo, kur të shëtash me beshtë syni që aty të hini, e dhëm, përsa më, ulluni zonjush, a dhe, ulluni zonjush, ajo ullet, si t'ullet dhe një petekqyri nëse dëshirani, mund të pufemi. Ju, shefke, ju mërë mësë gjujnë mësë qikës direk. Pa, një desë si thamu pufëq, që ajmë nga, pevish pe këshyri në sy, që është direk, a pithëm, pia bëj, o shef, s'po di që kam i thonë tjetër. Nuk pëhabitëm, qërë, shefke, shefi kam e nuk për ty, qërë. Marë qëtonë, shtë në nëvesh, e
qatë fulli unë, po lavate. Po e një unë këto, a? Po, e një. Po, kërë një shemë. Hajë, së më përshkejt përshë, më së të më shekja. Hajtë. Hajtë. Strategia. Unë shalio që nëse tim ke për unë që ditë. Mi se ke ardhe i tete, mi se ke një ardhe. Ju kom ba kafe special. Tete, për ti, ju bakë mirë. Për zëja në bjerë, matë mirën, ju bakë të mirë. Falemderit shumë, Gjull. Ska përse, zëja vjenë. Për Konstantinën. Falemderit, Gjull. Bakë mirë. Se arrije, a mui me pijet dhe një kafe me juve? Po, Gjull. Faleminderit. Tete, që shkallu të rrugës? A jeni krejt mirë? Po, una, pa? Keni thonë që është këngëtare? Këngëtare showbizi? Po, mirë me showbiz. Qysh kur jem kone e vogël, andre imi ja ka qenë të mirë me showbiz. Rjedhi nga një familje patriotike, fisi gash, e mramurit, ku shuhemi familja jonë për dituni dhe një huri komptare, me vrera. Hajtë kënona diqka? Me kënu? Po. Qëtash me njera? Mhm. Mirë, a më isa e arjet me kënu? Vazhdoj qyri. Qashtu që është din mas mirëte. Faleminderit për supportin. A banë me të stemat pjeri unim. Atën si mikrofon, më mja pak loj. Pa. Êshtë gitarja pak. Unë dhe ti jemi takuar në kohë dhe vend të gabuar. Sa u munduam të dy, edhe malet i kishim shtir. Ndajsh, ma nalt zonin. Us të dhe faj, as ty, as vetën, janë thjesht grackat e jetës. Nuk i bën balë njeri, nuk i bën balë as unë as ti. Hajde, Konstantin, pashkan qëtë më. Fafat! Pa-fat, na-na-na-na-na-na-na, ho-ho-ho-ho-ho. Konstantin, një mama pak mre. Fali se jam pështu. Për zoni katastrof. Kur zomat këtës këm një. Diqka tjetër, adin me bote. Po. Na instrumentit muzikor, për shambull, adin me i ra. Cilës, për shambull? Piano, violin. Jo, dimi ra defit. Qëka është defi? Defi është një instrument komtar, me vlera komtare, që kur të mshesh defit, kitë trupin të qafi gjumit. Dëpatum, kryen shumë atmosferë. E jam eksperte e defit. Na i valzim? Valzim e kam specialitet valzimit tradicionale tëna, komtare, që qekon, e kohën e fundit edhe të tferkje. Tferk. Hajt, sëllë mu një hajt? Ishë mu sëllë nërmala, a? Sëllë, të shë. Sa vje që je? Udna? Sa vje që je? 38. 38. Konstantin. Kuj kishë sytë? Harrova me të regu. Jëmë zhjedh njerë për cilë se apare misët. Mis babushe, më babush. O konë një atmosferë gala më bromin, gala. Me kunur, po farnol rima. Teze, po e te prom. Mara, nuk i ke folë kur gjo. Më falë një, tete,
në dashuri nuk dhe të thëtë vetëm pamja, për dhe të thëtë shpirëte. Pashkaj... A në qëtë ka një kafe, që mu kaftof? Në vejtë, ja s'ilë dhe kaj kafe. Më falë që a vjerë që s'kesh në shtë amë thunë, performonë që në shtë nuk e po të atë mirë, po ke hera porë, të anë dhe të më nduna me bërë dhe ma mirë. Shumë mirë, ka gjullë. Shumë mirë që shkaj. Kam ardhë me një lajmë shumë të rëndësishëm. Në lidhje me qka? Me nusën e Konstantinit. Për në pretë me u taku. Une e kam nusën. Gjyla është nusja jam. Gjyla? Aje që rrua, qka puna jote? A nuk i ke folë kur gjoa? I kom folë, motër Zorata. Po këta po e dojë një anë tjetërin. Nuk ka lidhje. U kry kjo punë. Unë e du Gjylën edhe pikë. Pas ke mu gëzu se e vëderë pa kopja. Ku është Konstantini? U i dhënu. Pse? Se i thash që ja kom gjetë një nuse tjetër. U dëni me në ndoa? Po. Konstantin! Skina folk, shefke, s'jane e së tesh. Po, Allah. Më falë që u gënua, shefke. Po, të risa gjitha parkeng. Ja, më stanim, shefke, atë për e ty ditën e notën e. Më s'ki gajle e që. Kuku! Ha. Kuku, a je ula? Ku? Pse? Ka shpak. O, zot. Ullë që tash. Shumë falem deri që pke. Më stani, se nështë të bona pak të mollë, kështu, po... Vetë që kje mësu që shtu, më fërëm pak ma gentleman. Je shumë i sjallë shumë. Shajnë deri, në onë më kam mësu që shtu, më ka thonë që qika do të mi doshtë, do të mi respektuë. Shumë mirë. Përshëndetje. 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 Më falë, një nuk kom porositë ushim. Zotë një, ka porositë ushim për qeftë. Në bofë mija. Faleminderit. Lema këto. A, i ke po këtu që shë këshën bosin muze, a sa kisat nuk i këshën të prata. Shëfke, a i lamë dollë për kothe. E, po be ti nga i lamë, po... Une të të pritë që të huntova për veti dhe thash në shtalë ti e metë rrugëve, thash je metë në për kolona i huntua dhe ti, thash në shtalë ti je huntë. Unë jënë vegetariane. O, jo për pak punë ajo. Kamariel! Që për qatë vegetë, ej! Jo, jo, shefke, shefke, jënë vegetariane, nuk ha mesh. Nuk kam, apo dhe peshk. A ha peshkin. Në regullë, shefke, në regullë është, shumë mirë, mirë është. E i gëzuar. Shefke, thuj shumë bukur për dokësh. Shefke, thuj shumë bukur për dokësh. Ju, ju, shefke. Jo, jo, o shefke. Po t'kuptoj, më falj. Ja, këgjo, këgjo, veç po me në kështë thash, që shqe se e thejmë, që kam përgatitur. Halë, më i vish pak me hongër të bukë se jem të të pritë gate, fërët jam të duhe. Po, po, lirësh, lirësh. E, valë në dirë. Zboftë mirë. Valë në dirë.
O zonë s'falja. Shefke, a ke studiu diçka? Ose a studion? Ua, ku përja bëbën. Shumë jenë. E qëfar drejtime? O drejtime për fushkoso, qa. Mirë. A njëre pa shkollë zbëheq. Jo, vëllo. Falem dhe jenë. Ja, të boftë. Boftë, mirë. Në rejdo. Me e, ma flo. Kom, a keni dhoma këto? Me ujtë nëzaj. Po, një. Ma rezervo një, okej? Në rejdo. E, njësë. A që atur të me shlangë, më sarroj. Në rejdo. Ha, fajmë ndere. Shumë djemë të njerë janë këta. Për fasija e fundit. Si me ta një zemra, a? Ka ma një për fasija të fundit për ti. Edhe njo. Mhm. Mm Mirë. Hajde. Opa. Të premtoj besnikëri. Të premtoj dashuri. Të premtoj jetë të gjatë dhe të lumtur, Tina. Apo është gruaja jam? Shefkja, aje normal. Po... Aje normal. Po, bra? Pa kesh përdor mirësin tem për më arme pikafe. Qka po dok në anë ty? Femën bu, më vend, kesha martu me jerë. Tja. Qka i fash, mëre? Qështë nga që lajke i të ujnë këtë gjës? Au, shefke, au. Shikues, mirë se po takohemi sërish në rubrikën e Verbungut me mua Buqen. Përshëndesim butikun Tina në Prizren, e cila çdo herë për kujdeset për bukurinë e galerisë time. Nëse doni një lëkurë të bukur dhe të pastër, atëherë porositni një kremën Les Naturel nga Vali Beauty. Për dhëmë të shëndetshëm të bardhë dhe për një buzëqeshje të bukur si e imja, atëherë ka vetëm një emër, Dentfix. Si dhe për të gjithë ju të cilë ju ka bo baja telefoni, ose dhe keni nevoj për një servisin të telefonave, atëherë është vetëm një emër, Multifon Basel. Ai Buqe, Buqe. Të të gjithë! Si që? Sa më dhe? Sa bukur për duke? Faleminderit. A për më shesiza? Te për të bukra. Të këmë gjithë optika moda. 50% zbritje. Po shihet mall i mirë, dallohet me njëherë. Apo mi shek të aksesor? Që që vivet? Wow! Vizion a handmade. E kom përësit online, me mik mikën më kanon të shpia. Edho, në po du mi përësit. Ani vish përësit, ngom. Për marë shisën e Airex online-it, edhe për jashe i dita vetit, se më bo një mbe, në motërën tamë. A ka mundësi me përshëndit motrat e më gjithën shprajtë në batë Zvicrës? Pa tjetër, live jemi me diasporën! Se e ka ditlindjen. Prima, urime! Motra jam, urime ditlindjen edhe për befasi të akumbo me shkute restoran Votra në Lozon
Ati e kinde për fasi, ta ku më rezervu të avëlinën, e kanë me ta uru me atë kongën, oj Kosovë, oj nëna ime, edhe kanë me të shpërthi balona. Falim i diri, të rime, motra jeme. Gëm, kryje emisionin, wow, sa mi përdu kësh buqe. Shapëm, që shpëmunsh me mojtë këtë djetë, bre? E, mojtë ta Gjyli, me Valentina Store, qaj për dopsem. Pepe, këtë qajnë e Valentina Store? Po, valla, tri herë ndet. Gëm. Kryje ti verbungin, e une për të presë përshkujna me hongre buk, ku hajnë bajqë nëftës. Se ku hajnë bajqë nëftës? Bajqë nëftës hajnë buk të papa spita. Hmm. E ta një shkujna Prishtime o malë, të Ice Cafe Florence, hajnë a këllëre drejlësës. Anita? Okej. Okay. Ku sami për duke është lëqë. Ha si bëja qëllit a fejtë që fshisë të vrimës. Ok, të ta gjeri, ta! Ta më kësa lëqë. E po të dashër shikues, se gjithëherë, Teta Gjyli, ne i ardhëm në fund emisionit, pra rubrikës tonë të vërbungët, por për fund, onë po du mi aftë rëgu një dhurat të bukër e cila më korë nga Zoom Production. Të Zoom Production përveç që mundini me bu gjërime të dosmave, si në për filma, ju e dini, ata po bojnë edhe që si dhuratat bukëra. Qërna? Kjo kurora është vetëm për mua, me shkëllqy. Shumë a gjepse, faleminderit Zoom Production. Atëherë, unë pyllo direkt me kolegën ti me Gonxhën në rubrikën e shëndetësisë dhe kështu shihemi deri në rubrikën tonë të ardhshme. Natën e mirë! Përshëndetje, ju prezantoj locionin larës nga Gonofit, sekreti i kujdesit perfekt për lëkurën në zonës tuaj intime. Locionin larës, kujdesi dhe freskia që ju meritoni. Nëse jeni në kërkim të një locioni për zonën tuaj intime, që të ju sjellë një hidratim të thellë, një ndjenjë të qetësisë dhe aromë të freskët, atëherë locioni larës nga Gonofit është zgjedhje e duhur për ju. Përveç përfitimeve të zakonshme të lëkurës, si hidratimi dhe zbutja, locioni larës ka një shtesë të veçantë. Përmban acid laktik. Acidi laktik është një përbërës i shkëlqyeshëm për të rritur shëndetin dhe pamjen e lëkurës, i cili mban në nivel pH-n e zonës tuaj intime. Përmbajtja e acidit laktik dhe aroma e freskët e locionit larës i japin atij një avantazh të veçantë. I japni kujdesin dhe freskinë që lëkura juaj meriton me locionin larës nga Gonofit, partneri perfekt për lëkurën tuaj.